Licendra në kulturës në ullë që në mbajt një veprimtari i kulturës shkëndësore tituluar Ullëqimi për kujton Çamëri. Drejtori i qendrës, Dr. Nail Draga, tha se ne nuk e kemi harruar Çamërin, duke shtuar se në shkrimet tona autoriale, në përveristat e gjuhën Shqipe që kemi këtu në Malëzi, kemi theksuar tragedinë e shpërnguljes me dhunë të shqiptarve të Çamërisë. Të diskutohet për Çamërin, është një moment sa simbolik, sa i dhimbshëm, por edhe me ndjenja humane dhe kombëtare. Janë shkruar mjaft studime, janë mbajtur shumë sesione shkencore, janë trajtuar tema të natyre të ndryshme. Çamëria është një plagë e cila është nuk e shëruar ende sot. Çamëria praktikisht kërkon trajtim ndërkombëtar për çështjet e drejtave të njerëzit dhe për çështjes së popullatës shqiptare e aneksuar nga Rusia në sajet e vendimeve të padrejta të konferencës së Londrës së vitit 1913. Ndërkaq profesor Dr. Sulejman Sheme tha se nëpërmjet shoqatës omonime dhe subjektit politik PDU të Çamëve kemi arritur të sensibilizojmë opinionin kombëtar dhe ndërkombëtar për gjenocidin që ka ushtruar Greqia ndaj kësaj popullate. Dihet dhe është e njohur gjenocidi i ushtruar ndaj popullsisë shqiptare të Çamëris në fund të luftës së dytë botërore. Është një histori tragjike që ka filluar me coptimin e Trojës shqiptare, që nga vendimet e padrejta të konferencës ambasadorën në Londër 1913 dhe që u finalizua me atë genocid të egër, atë eksod biblik që u kurzua nga dhuna që ushtruan bandat shoviniste greke, të u thejë nga generali kolaboracionist Napoleon Zervas. Naturisht që popullsia Çamë u detyrua të emigroj një pjesë të mirë, më së 35.000 shqiptarë të Çamëris musliman në shtetin Nam, ndërsa mbetën në Greqi popullsia e besimit ortodoks, popullsia shqiptare, që sipas dhënave vetë statistikave greke, të fundit të vitit 1951 janë më së 23.000 shqiptarë, që mas llogaritjeve të teorive të njëjta demografike, mendohet që sot janë rreth 100.000 shqiptarë ortodoks që janë në Greqi. Kjo popullsi shqiptare i nështruar i një procesi helenizimi në përmjet administratës dhe shkollës, shtetit grek, të cilët në mënyrë të dhunshme ndalojnë përdorimin e gjuhës shqipe publikisht apo hapin e shkollave shqipe. Parën këtë vështrim, dohon kjo popullsi është një proces, le themi, dhe helenizimi. Por unë kam vizituar 3 herë Çamërin dhe kam konstatuar që në zonë Filatit, nga jam dhe unë me origjinë, flitet gjuha shqipe, flitet në mjediset publike, flitet në bare, restorante, flitet në familjet në radhëpar shqiptare, ku gjyshrit edukojnë niprit e mbesat tyre me dashurin për vendin e tyre, i njohin me historinë dhe kulturën Çamë, një kulturë mjaft e pasur, pjesë dhe dimension i rëndësishëm i kulturës shqiptare, por njëkohësisht edhe popullsia shqiptare Çamë, që janë në shtetin Nam, e ruan koshiencën regionale, ruan identitetin e saj, ruan lidhjet shpirtërore me krajinën e origjinës, dhe atë ka përcjell edhe në gjeneratat e reja, të cilat janë mjaft të ndërgjegjësuara që duhet punuar për të rritur kohezionin dhe një ditë pse jo, në kuadrin e proceseve integruese në Bashkimin Evropian, kjo popullsi të riadhësohet, sepse dihet që padrejtisht 1953-shin kjo popullsi u imponua marrja shtetësisë shqiptare en bloc, jo në vullnet lirë çdo qytetari, dhe parë këtë vështirë e vështirëson riadhësimin e saj. Por ne kemi besim që me punë që po bën shoqata Çamëria, PDU-a, partia përfaqësuese e komunitetit Çam, do ata arrihet, pse jo, në shumë shpejt që të njihet dhe diskutohet në tyrezat politike çështja Çamë, dhe jo vetëm kaq, po të jepet një zgjidhje këtij problemi të madh. Siç thotë shkrimtari i madh Ismail Kadare, Çamëria nuk është një fantazëm, domthonë, dhe që të friksoj dhe të ndikoj negativisht në marrëdhënien me dy popujve, por kur popujt e gjejnë gjuhën e komunikimit, atëherë ajo i shërben procesit prosperitetit, zhvillimit, paqes dhe zhvillimit kulturor të tyre. Mbirojtjen e identitetit Çam folën edhe profesoresha Fatmira Rama, Ferit Duka e tjerë, por duhet theksuar edhe me këtë rast se publiku i Ullëqimit duket shumë pak i interesuar për të ndjekur veprimtaritë
kulturore në qendrën e kulturës, qofshin teatr apo film, apo siç ishte mbrëmja për Çamerin. Hamia më e madhe është me mësimdhënësit e gjuhës dhe letërsisë shqipe, të historisë, gjeografisë, artit figurativ që i anashkalojnë këto veprimtari.